të bashkuar për kuvendin e vatës në Boston. Në datën 18 nëntor, kryesia përkohshme e vatës në Boston e ngarkuar me ngritjen e degës së Boston, i zhvilloi takimin e radhës me disa vatranë më aktivë në Massachusetts. Takimi u kryesua nga irësia e tipe Shkop Theofan Koja, së bashku me antarët e grupit nismëtar Menton Maksutaj, Flamur Vezaj, Jori Qelaj, A Theofani informoj vatranët Subi Çako, Lindita Meqe, Gëzim Meqe, Fuat Memeli, Andrea Pane dhe Petrit Alivej për organizimin e kuvendit të vatës më 17 vjetor 2023. Gjatë takimit diskutua për gjitha rrugët që grupit nismëtar kanë ndjekur për të ftuar dhe bashkuar komunitetin shqiptar në Massachusetts, dhe jo vetëm pran vatës së Nolit dhe Konicës e shumë patriotëve të tjerë në vite. Vatranët aktivit të Bostonit gjesuan punën e grupit nismëtar për ngritjen e degës nr. 1, duke shprehur vullnetin dhe gatishmërinë për të organizuar e të dalë së bashku në kuvendin e 17 vjetorit në Boston. Roft kombi shqiptar.